Në kuadër të takimit të nivelit të lartë të NATO-s, Departamenti Amerikan i Shtetit organizoi një takim për gratë, paqen dhe sigurinë këtu në Washington. Pjesëmarrëse në këtë takim, me ftesë të sekretarit të Shtetit Antony Blinken, ishte edhe presidenti i Kosovës Vjosa Osmani. Zyra e presidentes Osmani është përzgjedhur në mesin e tre partnerëve global nga zyra e sekretarit Blinken për të themeluar qendrën rajonale të ekselencës për gratë, paqen dhe sigurinë në Kosovë. Kemi kënaqësinë që të kemi të ftuar në studio presidenten e Kosovës zonjën Osmani. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit shumë për ftesën. Zonja Osmani, gjatë këtyre ditëve në Washington ju keni patur takime me zyrtar amerikan. A mund të na ndani disa nga qëndrimet dhe diskutimet që keni patur me ta? Patjetër, në këtë 75 vjetor të NATO-s, që padyshim është një ngjarje historike për të gjitha shtetet anëtare dhe gjitha shtetet që kanë përfituar sa i përket paqes dhe sigurisë nga kjo aleancë ushtarake dhe politike, për Kosovën është dyfish për vjetor i veçantë, për shkak se është edhe 25 vjetori, për vjetor vërtet historik i hyrjes e forcave të NATO-s në Kosovë të udhëhequra nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Siç e dini, përgjatë këtyre muajve Kosova me një sër aktivitetesh në vend dhe nëpërmjet ambasadave tona kemi shënuar këtë kontribut të jashtëzakonshëm dhe historik të trupave të NATO-s në mënyrë që ne të arrim lirinë tonë, pavarësinë dhe demokracinë që e gëzojmë sot. Prandaj ka qenë po aq me rëndësi që për herë të parë në histori Kosova të ftohet në aktivitete në kuadër të samitit të NATO-s dhe jemi shumë mirënjohës për punën e bërë edhe nga zyra e sekretarit Blinken, por në përgjithësi e gjithë qeveria amerikane, që Kosova të jetë në qendër të vëmendjes të këtyre të arriturave, sidomos sa i përket agjendës për gratë, paqen dhe sigurinë. Para se të filloj pritja lidhur me këtë temë, që ishte edhe vetë hapja e samitit, në fakt aktiviteti i parë i samitit të NATO-s, i organizuar në bashkëpunim me NATO-n, unë kisha një bisedë me sekretarin Blinken dhe natyrisht diskutuam për të arriturat e Kosovës, po ata mundësinë që të shpreh falënderimet e popullit Kosovës për gjithë çfarë ka bërë Amerika në këto vite, por në të njëjtën kohë edhe për sfidat që i kemi përpara, të cilat patjetër duhet të zgjedhim bashkërisht. Mbrëm kishim takim me një numër të madh senatorësh dhe kongresistë, të cilët përgjatë viteve kanë përkrahur Kosovën, por janë edhe emra kyç, do të thoj atë të dyja partive, sepse përkraja për Kosovën gjithnjë ka qenë bipartizane, që do të kenë rol të rëndësishëm në përcaktimin e linjave politikave edhe në të ardhmen. Dhe përveç falënderimeve për kontributin e tyre, natyrisht diskutuam edhe për rrugën përpara, dhe në ndërkohë po vazhdojmë edhe takimet me lider të shteteve anëtare. Ju e dini që Kosova nuk është shtet anëtar i NATO-s, as shtet i Partneritetit për Paqe. Megjithatë, siç e përmenda, është një arritur e jashtëzakonshme që Kosova është përfshirë në kuadër të këtij samiti dhe në takime me liderët veç po shtyjmë përpara atë që është e pashmangshme, që t'i hapen dyert të Kosovës, jo vetëm për shkak të aspiratës së popullit Kosovës, ku mbi 96% janë pro antarësimit në NATO, por për shkak se Kosova e meriton. Kemi një ushtri e cila është ndërtuar në përputhje të plot me standardet e NATO-s, jemi të linjëzuar në tërësi me politikat e NATO-s dhe në aspekt bilateral, qoftë me ushtrinë amerikane, qoftë atë britanike, po kontribuan ushtria jonë në misionet të paqes dhe sigurisë në përbot. Pra, Kosova, edhe pse shteti vogël, ka çfarë të japë në një organizatë të tillë dhe jemi duke bërë hapa të rëndësishëm drejt antarësimit. Zonja Osmani, një nga takimet që keni patur gjatë qëndrimit tuaj në Shtetet e Bashkuara ka qenë ai me ndihmën e sekretarit të shtetit James O'Brien, i cili u shpreh pas takimit që pati me ju, mbi nevojën urgjente për të riangazhuar në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Ndërkohë, po dje në Prishtinë, kryetari i Parlamentit Glauk Konjufsa tha se Kosova nuk ka përse zbaton marrëveshjen me Serbinë, ndërsa Serbia po e shkel atë. Përballë këtyre dy qëndrimeve të ndryshme të Washingtonit dhe të Prishtinës, si e shihni ju të ardhmen e dialogut? Nuk do t'i quaj atë ndryshme sa i përket qëllimeve finale të tyre. Në fakt, edhe Republika e Kosovës dhe gjitha institucionet e saj, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ashtu si që ka thënë në pjesën e partë të tweetit të ti, ndim sekretari Jim O'Brien, punojnë për
suksesin e një Kosove të pavarur, sovrane në kufit e saj aktual dhe të integruar në institucionet euroatlantike. Tani, dialogu Kosovë-Sërbi nuk është e tërë marrëdhënia Kosovë-Amerikë. Mos ta reduktojmë raportin special ndërmjet Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, vetëm në atë se çfarë ngjan në dialogun Kosovë-Sërbi. Natyrisht, është aspekt i rëndësishëm për sigurinë në rajon dhe për të ardhmën tonë euroatlantike që të ketë sukses në procesin e dialogut, dhe kjo është arsyeja e insistimit të vazhdueshëm të Shteteve të Bashkuara dhe aliatëve tonë të tjerë, sepse sa më shumë që të ketë suksese në dialog, aq më shpejt Kosova do të bëj hapa vendimtar drejt BE-s dhe NATO-s. Por duhet ta bëjmë një gjë të qartë. Në çdo kontratë, në çdo marrëveshje janë dy palë. Dhe është parim bazik i të drejtës ndërkombëtare, që në qofë se një palë tërhiqet nga marveshja, atër pala tjetër nuk ka asë një detyrim që të zbatoj pjesën e saj të marveshjes. Ajo që farë po insistojmë ne si Kosovë është jo që ne të ikim nga obligime tona, por që të ketë zbatim paralel të marveshjes arritur në Bruxelles, e njohur si marveshja bazike dhe aneksi Ohrit, ku ka obligime për Kosovën, disa prej të cilave vërtet kanë qenë koncesione të vështira, por ka edhe obligime të qarta për Serbinë, të cilat në qofë se merë në tërsin e saj, konstituojnë njohje de facto të Republikës e Kosovës, si që është potencuar qartë edhe nga liderët evropian në deklaratën e tyre të 26 tetorit. Pra, nuk mundet Serbia të deklaruat hapur dhe të dërgoj letër nga ana e kryeministrës që po tërhiqen në tërsi dhe nuk do ta zbatojnë marrëveshjen, dhe ne kështu të ofrohemi si vullnetar që gjithçka të zbatojmë pa marë siguresa në anën tjetër. Ajo që fare kam thënë në intervistën e fundit, në fakt për zërin e Amerikës në shtatorin e fakt para pak muaj shkurisha atje në seancën e Këshillit të Sigurimit, është kjo. Në qoftë se të gjithë jemi të bindur, dhe ne edhe partnerët tonë, që Serbia nuk do të zbatojë pjesën e saj të marrëveshjes, atëherë ne duhet të rikthehemi strategjisë së viteve 2007-2008, në kohën kur bëheshin negociatat për statusin e Kosovës. Marrëveshja jonë, dakordimi ynë ka qenë me partnerët, jo me Serbinë, sepse Serbia nuk e donte aftësinë. Dhe neve na duhet një dakordim i tillë. Në qoftë se Kosova do të zbatojë gjitha këto detyrime që i ka marrë, na duhen garancat e sigurisë, mbështetje ndërkombëtare, antarësim në organizata ndërkombëtare, jo si transaksion, por si projekt i cili përfundimisht e mbyll këtë temë dhe sjell edhe më shumë paqe e siguri në rajon. Megjithatë, zonja presidente, ju thatë që Serbia nuk po plotëson pjesën e saj të marrëveshjes, por sa i takon asociacionit që është dhe pjesa më e nxehtë e saj. Ka vëshkues që thonë që institucionet në Kosovë, si shtetë sovran, i takon Kosovës që të hedhë hapa në këtë drejtim. Këtu po flasin për qytetarët tuaj, për atë përqindje të komunitetit serb që janë qytetarë të Kosovës. Cili është mendimi juaj? Natyrisht që i takon Kosovës që të ndërmarr hapa për asociacionin dhe i takon Serbisë që të ndërmarr hapa drejt njohjes de facto. Të dyja janë në marrëveshjen e njëjtë. Ne nuk mund të injorojmë nenet 1 deri 6 dhe të kthejmë vetëm tek neni 7 dhe të kërkojmë vetëm zbatimin e një neni. Kosova nuk po thotë që nuk do të formohet asociacioni. Ka lidhje me marrëveshjen. Unë po them ju, marrëveshja në raport me qytetarët tuaj. Në raport me qytetarët tonë, ne nuk do të duhej ta krijojmë përshtypjen se asociacioni i ndihmon qytetarëve serb në Kosovë. Në fakt, sistemi më i avancuar i të drejtave të pakicave ekziston në Republikën e Kosovës tani me kushtetutën aktuale, me ligjet e pakosati sarit dhe me ligjet e tjera të cilat ne i kemi miratuar si rezultati marveshjeve të dialogut. Me asociacionin ju siguroj një gjë, vetëm sa paksohen të drejtat e qytetarve dhe fuqizohet një lloj pushteti mbi ta, pra liderët e asociacionit, të cilët vuqishi për momentin e ka për qëllimin ti kontrolloj dhe në një farë mënyre ta bëj Kosovën shtet jo funksional. Pra asociacioni nuk ju jep më shumë të drejta qytetarve serb, por për kundrazi merr më shumë të drejta nga poshtë dhe i dërgon ato lartë, që është edhe në kundërshtim me parimet bazike të Këshillit e Evropës, sipas të cilit për të fuqizuar komunitetet pakic duhet të ketë më shumë sovranitet nga lart poshtë dhe jo e kundërta. Asociacioni në fakt e arrin të kundërtën dhe edhe vetë juristët eminent të Këshillit të Evropës kanë deklaruar që ajo nuk është në përputhje me parimet e Këshillit të Evropës. Megjithatë, ne kemi dhënë premtimin. Dhe Kosova është shtet serioz. Kur ndërmerr një detyrim ndërkombëtar, duhet ta zbatoj atë. Por zbatimi i asociacionit është në kuadër të një procesi dhe ai procesi është marrëveshja bazike. Në çfarë thana do të bënit lëshime
për të filluar të paktën procesin e themelimit të asociacionit, që mund të ishte për shembull çuarja në gjykatë kushtetuese. Jo nga ju, me që ju nuk e keni kompetencë. Po, kushtetuta e Republikës së Kosovës dhe vetë aktgjykimet e gjykatës kushtetuese, sidomos ai viti 2015, e ka sqaruar procedurën, pra duhet të ketë një akt nga ana e qeverisë që e miraton atë dokument dhe pastaj unë mund ta dërgoj në gjykatë kushtetuese, por jo pa një akt të tillë fillimisht. Kështu kanë qenë edhe praktikat pas vitit 2018 tutje. Mirë po, duhet ta themi një gjë të qartë, që krimi i asociacionit nuk nënkupton që Kosova është e gatshme që të bëjë koncesione që dëmtojnë funksionalitetin e saj, kufijt e saj, parimin e unitaritetit të shtetit dhe ato parime që janë në kushtetutën aktuale dhe në aktgjykimin e gjykatës kushtetuese. Asociacioni mund të krijohet, mirë po, vetëm brenda këtyre suazave, pa e rreziku Kosovën, apo edhe sigurin në rajon në të ardhmen. Tani prap, si që kam thënë edhe në intervista para prake, mendoj që Kosova do duhej të ishte e gatshme të ecë përpara, në qoftë se nga partnerët tonë ofrohen garanca të qarta të sigurisë dhe garanca për ecjen përpara të Kosovës në organizata ndërkombëtare dhe me njohje. Këto dy aspekte deri tani kanë qenë më shumë do të përpiqemi, do ta shohim ndoshta atëherë në rajonin tonë ka pasur sukses që shpije drejt paqes dhe sigurisë qëndrueshme dhe afatgjat. Pra të ulemi bashkë me partnerët tonë, ne e bëjmë këtë, pastaj marrim nga ana e partnerëve tonë marrim garanca të sigurisë sepse duhet të sigurohemi që ajo çfarë po ngjan në Bosnjë asnjëherë mos të ngjajë në Kosovë, sepse kjo jo vetëm që nuk është në interes qytetarëve tonë, pavarësisht cilës etni, por as nuk është në interes të paqes dhe stabilitetit rajonal e pastaj si rrjedhoi edhe të gjithë kontinentit tonë. Zonja Presidente, ju e dini që vizita juaj këtu në Washington është ndër më të rrallat e zyrtarëve të lartë nga Kosova për shkak të marrëdhënieve të jetë problematike mes Kosovës edhe Washingtonit. Cili është mendimi juaj për këtë? A janë ato në pikën më të ulët? Në kushtetutën e Republikës së Kosovës, institucioni presidentit udhëheq politikën e jashtme. Pra është gjëja më normale që ftesat për në Washington, për në New York, për në samitin e European Political Community, ku unë do të udhëtoj pas pak ditësh, në samitet EU Western Balkans, në samitin e paqes për Ukrainën, ku isha të jenë për presidentën, pra sepse ky është zbatim i kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe kështu ka qenë gjithnjë edhe me presidentët paraprak, të cilët në aspektin ndërkombëtar kanë përfaqësuar Republikën e Kosovës. Në asnjë mënyrë unë nuk do të thoja që po injorohet Kosova, në fakt nuk ka asnjë shtet të rajonit që është më prezent se sa Kosova, qoftë në Washington, qoftë në samite tjera dhe kudo që na jepet mundësia jemi shteti më aktiv me punët tona, me natyrisht me raportet tona me shtetet veç e veç. Tani, unë nuk dua këtu të sillem kinse po i injoroj problemet. Natyrisht që ka pasur dallime në qasje, jo në qëllim, por në qasje në raste caktuara me zyrtarëve amerikan dhe qeverisë së Republikës së Kosovës. Megjithatë, si president e Republikës vazhdimisht bëj thirrje për shkak të interesit Kosovës dhe për shkak duhet shqiqojmë shumë afatgjat dhe jo vetëm për ndonjë fitore të momentit, që temat të cilat kanë të bëjnë me sigurinë në Kosovë dhe në rajon, meqense të gjitha mvaren edhe nga partnerët tonë të sigurisë, edhe për shkak të kontributit të tyre, edhe për shkak se jemi pjesë e këtyre aleancave të vlerave, ne duhet të dakordojmë, të koordinojmë, të flasim paraprakisht me partnerët tonë, sepse besimi ndërsjell është elementi më i rëndësishëm në çdo raport, edhe në politikë të brendshme, por edhe ndërkombëtarisht. Pra, unë jam e bindur që veprimet që bëhen si befasi në raport ndaj partnerve, pavarësisht qëllimit legjitim dhe përputhjes me kushtetutën, në aspekt afatgjat nuk mund të ndihmojmë Kosovës vetëm në qoftë se, por përkundrazi, pra, në qoftë se ato koordinohen me partnerët, sidomos me aleatët tonë në SBA. Kisha dhe një pyetje të fundit, por shkurt ju lutem. Zonja Presidente, pas disa muajsh këtu në Shtetet e Bashkuara janë zgjedhjet. Dhe një pjesë e udhëheqësve të NATO-s kanë
dhe ushqetësimi që në rast të ndryshimit të administratës do të ketë shqetësime për shkak të skepticizmit që ka paraqitur shpeshherë ish presidenti Donald Trump në raport me aleancën. A shef vendi juaj në një shqetësim lidhur me këtë çështje? Kërkua të shkurt, kështu që si president e Republikës së Kosovës nuk më takon mua që të komentoj qëndrimet e kandidatëve për zgjedhje në SBA. Ajo çfarë dua të them është çka është qëndrimi i Republikës Kosovës ai përket NATO-s. NATO-ja është aleancë që ka shpëtuar Kosovën nga shfarosja. NATO-ja është aleanca më e suksesshme politiko-ushtarake në historinë e njerëzimit. Të jesh në NATO do të thotë të jesh i sigurt. Sa më shumë NATO, sa më shumë prezente NATO-s edhe në rajonin ton, sa më shumë shtete në NATO, aq më paqësore dhe prosperuese do të jetë bota mbar. Faleminderit zonja presidente. Faleminderit juve.